Dje folëm për çështje mundësish, barazie dhe mos paragjykimi. Po kur flasim për të rinj cilët duan të bëjnë gjëra të mira edhe të lënë nga një shenjë, tani jo gjithmonë gjitha gjërat lëvizin Tiranë. Në Kavaj për shembull. Në shumë që ndodh kështu në Kavaj, në medresen e qytetit. Jan dy djem të rinj cilët do t'ju prezantojmë tani bashkë me profesorin e tyre, cilët kanë ndërtuar një projekt filmik, i cili vetëm nëpërmjet digitalizimit të fotove dhe shndrimit të video, kush e njeh këtë gjuhën teknike thot 5 frame per second. Mm-hmm. Pra nëpërmjet kësaj forme kanë arritur të ndërtojnë një film me metrazh shkurtër për gjithë problemet që i kanë nosen botës sot. Planetit nga vetë në njerëzit, ëh? Që sa jo i shkatrojmë vetë dhe pastaj kur na kthehet natyra mbrapsht. Habitemi ndonjë. Megjithatë, do ta çojnë në një konkurs shumë të rëndësishëm që është ai i New Yorkut në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku në një olimpiad që quhet Genius Olympiad për 2018, do të përfaqësojë Shqipërinë mes 147 filmave nga vende të ndryshme të botës. Mm-hmm. Njëri quhet Geraldo Hoxha, tjetri quhet Saimir Lufo. Profesori është Tasim Çarku. Mirëmëngjes të treve. Si dua thon emrat tuaj në Amerikë është problemi tani. Pak vështirë. Do gjeni në nickname. Gjeni në nickname amerikan. Thoni me tingëllimin që kur t'ju thrasin thoni po jam unë. Thoni gjithkohë si yes. Çuna mirë se erdhët. Profesor, faleminderit që i solle djem. Faleminderit. Shumë interesante tani për të njohur pak më shumë mbi projektin. Po fillimisht na lejo ti pyes edhe të kuptojmë që pse vendoset ju të realizojnë këtë dokumentar dhe si ishte i gjithë puna me njëri tjetrin deri në finalizimin, tani që e keni bërë gati? Tashi, personin që i hapin e parë për projekt isha unë, dhe ideja ishte ime. Po, pasaj umblohëm të dy, debatohëm të dy dhe gjithëme se përndotin e medisë është një problem që përflitet shumë në rrjetet sociale në ditët e sotme. Okay. E kështu zgjodhëm të. Pastaj unë jam marrë më shumë me anën e mesazhit ose skenat, ndërsa shoku është marrë me pjesën e realizimit të saj. Më teknik shok. Po, më teknik. Ti pas ke gjeti shok që merret me kompjuter edhe arrin të digitalizojë. Po, se thon gjithmonë shokun më të mirë se vetja, kështu që na duhet një teknologji më mirë. Kur ta propozoi idenë, si do duk? Po, në fillim lindëm debate, mos marr veshje, por në fund arritëm. Për çfarë debatoni? Arritëm në konkluzionin që projekti që ne menduam që do përfaqësonin, që përfaqësonin veten, shkollën tonë, kombin tonë, ishte Genius që do realizojnë Olimpiadën e Amerikës. Okay. Do të flisë Olimpiada e gjenive. Po. Ta kuptojnë gjithë. Do realizojnë në Amerikë, do të flisë për rreziqet që i kanë nosën tokës nga vetë ne. E kuptoj. Dhe pastaj ja thot profesorit. Po, dhe u konsultuam dhe me profesorin, dhe profesori përgjigjja e tij ishte shumë e shpejtë, më thonë që të bëjmë projektin dhe çdo gjë ishte gati. Sepse ne morëm sepse duhet të një kështu se kemi mbush moshën dhe duhet njëra që të kalojmë atje. Ah, ju duhet përfaqësuesi ligjor, jo se duhet profesori për konfirmimin e projektit ose të konfirmojnë vetë ajo juria atje, po e kemi kështu se kemi mbush moshën akoma. Që profesor timi modest, fantastik. Gjen konkretisht një shtunë mëngjes para ditës dhe djem të erdhën tek unë. Kishim parë një video të ngjashëm në internet për ndotin e mjedisit me një material tjetër. Sa afrohesh pak profesor, po, do thoshe mikrofonin. Po. Dhe djemt erdhën tek unë dhe thanë të përdorë një metodë gjenuine me anë të fotove, pa përdorë filmimin, vetëm fotot, fotografit. Në rregull, i thash, normalisht është një punë gjatë dhe vështirë, këto nuk është se e kishin shumë idenë se sa do zgjaste kjo punë. Dhe me kalimin e kohës e kuptuan që si ishte gjë e thjeshtë, por i kishim hyrë kësaj pune, do ta çojmë deri në fund dhe u shpërblye me zjedhjen në olimpiad. E morë me shaka, po ja puna është finalizuar. I keni marrë vizat amerikane? Do presit i marrë. Oke, do hyrin ambasadë, oke. Ambasada po na dëgjon tani, do jetë dashamirë se për vizat të e. Po sa ko ju morin në fakt projekte për të realizuar? Gati, gati 10-11 ditë, kemi punuar me orë, është realizuar brenda ambjendeve të shkollës. Me thënë, ju keni mbaruar mësimin, procesin mësimor, dhe më pas mësimit? Bënim studimin dhe punojmë nga ora 9, më orë të zgjatura natën, që të realizonim projektin. Shkolla është me konvikt, kështu që djem të bëni dhe pjesën studimit në darkë, pas studimit që ndronin deri në mëngjes, le të themi, sepse pas një ndriçim konstant, mos kishte luhatje të ndritave brenda funksionit. Ah, okay. Sepse bëi fotografimin. Fotografi, po. Do të ishin një jetë. Ndriçim mbi 800 fotografi gjithsej. Pra në fillim rregullonim ndriçimin, ishte pa blitz që të ruaj konstant. Është bërë pa ndërje profesionale edhe personave profesionistë. Po mirë, nga erdhi ngacmimi për të realizuar këtë projekt? Ngacmimi kam për mik se do të vazhdoj shkollën për jashtë shtetit, në vendet perëndimore, po na.
Po për çfarë? Shumë dakord, po çfarë kam qejf në tega për dizajnim, arkitekturë. Super. Ti ku e pe? Si e konstatove që ishte shkolla jonë e ka si zakon, është shumë aktive në këto kompeticione që ndodhen jashtë shteteve. Dhe kufitojnë nxënësit bursa. Edhe shoku jonë, se ishte një shok që ka marrë pjesë vitin e kaluar dhe fitove medalje argjende dhe më trohë që akoma më shumë të mira pjesë. Të dukë si një mundësi që mund të realizohet. Zgjodhëm dhe Air Pollution sepse është një ndër shkaqet janë ndryshumte që kanë ose në tokës, por është dhe si faktor ndikon në ngrohjen globale dhe në shkatrimin e ose formimin e shiut acid, shkakton shumë dëme. Shive, mesazhi është universal çuna. Natyrisht ju e kuptoj që nga Kavaja deri në New York këtë histori, në kuptimin është i njëjtë. Është i njëjtë, nuk është se kanë ekuivok. Po i pari që bëri hapin për ta bërë prezente edhe në Shqipëri që ta marrin vesh të tjerët ishte profesori juaj, i cili më shkroi dhe tha, po pse mos ti nxjerrim çunat? Në një sens nuk është hera e parë që diem që vin dhe jo vetëm në Tiranë, po edhe jo vetëm në mirë thash, jo vetëm në Tiranë, po tani dil kanë edhe nga Kavaja, pra në qytete tjera që vin nga medreseja si shkollë, përpiqen që të marrin pjesë që nga olimpiadat e shkencave eksakte, kreativitetit, IT-s deri tek to për gatën ndërkombëtare, le të themi për mbrojtjen e mjedisit dhe environment të olimpiadës. Çfarë ndodh brenda një shkolle e cila pa diskutim që ka, unë besoj pjesën më të madhe kur mendon me dresen, ka mësimin e fes, pra është një shkollë fetare. Po, është një shkollë e cila e plotson njeriu nga të gjithë aspektet, përveç formimit shkencor, kulturor dhe themi dhe formimit përditshëm, gjithashtu dhe formimit fetar, dhënien e kulturës dhe mënyrës se si personi duhet i afrohet disa ngjarjeve që ndodhin në jetën përditshme. Për tek kësaj është dhe pjesëmarrja në këto olimpiadë ndërkombëtare, ku përveç dijes që marrin gjatë shkollës, nxënësit arrin ta hedhin edhe në projekt dhe pse jo këtë pjesë dijes që marrin gjatë shkollës tonë, t'ia transmetojnë edhe njerëzve të tjerë dhe kështu duke formuar një komunitet i cili mëson nga shkolla jonë, jo vetëm brenda ambienteve të shkollës. Dhe shkolla është gjithmonë mbështetëse për tilla projekte. Sigurisht, domethënë jo vetëm medreseja jonë në Kavaj, por edhe filiale tjera, për shembull në Tiranë dhe ato kanë aplikuar, kështu që është një sistem i cili funksionon mirë për këto gjëra, pra që të aplikojmë, të përfaqësojmë në Shqipëri dhe pse jo sensibilizon njerëzit, sepse për shkak që të gjithë përdorim makinën, por sikur një gjysore më pak ta përdorim në ditë, mund të ndihmojmë sadopak në largimin e këtyre rreziqeve që kanë ulën tokës. Dhe ti ke parë vazhdimisht studentë të cilët ose nxënës që kur vinë, shumë mirë që kanë gjithë secili nga këto aftësitë ekstrakurrikulare në një sens edhe i nxjerrin ja kështu. Po kur mendojnë që pjesa më e madhe kanë një qëllim, a mendojnë që kanë qëllim të përfundojnë, ndoshta mund duket pak e vrasht, përfundojnë hoxh, apo kanë qëllim që të ndjekin ca ëndra si nxënësi që ti ke këtu për arkitekt dhe arkitekturë, për dizajn dhe për tikur jashtë? Nëse shohim statistika, nxënësi që marrin te shkolla jonë pak a shumë vazhdojmë te degët shkencore, mund të jemi te pjesa inxhinierive dhe mjekësisë dhe degët e ngjashme me këto. Pra jo detyrimisht përfundojnë institucione fetare. Profilizohen jo, me një profesion. Ideja e zogut me dy krah që merr formimin shkencor dhe edhe pjesën fetare apo jo pjesën morale që gjari që do të hasi më vonë jetën e tij të përditshme në shkollë, në universitet apo edhe në jetën familjare kur ai të formon një familje, ditë përballet me këto. Pra është një formim i përgjithshëm, jo domosdoshmërisht. Ju detyrimisht do bësh diçka. Qartë. Mirë, unë jam kurioze nga ky studim. Ju jeni dedikuar një kohë të gjatë, keni qëndruar pa gjumë për ta realizuar, keni studiuar, keni parë gjithë faktorët e gjitha me radhë. Me familjet tuaja si e bëni? Thoni prindërve ose miqve ose njerëzve të afërt që më të kujdesshëm për ambientin, kemi zbuluar këtë, kjo gjë ndikon për keq. Me thënë shkon për tej projektit. Me thënë e kemi përkëtyrë projektin në jetë real. E kemi informuar që do të jemi kujdesshëm, sepse ne jemi ato shkaktarë që endosim tokën. Çdo gjë ne duhet ta mbrojmë ne, se ne jemi ardhmja. Keni ju kujdes, e keni thënë familjes, sidomos këtu në Shqipëri, sepse ne do ikim në Amerikë, ne kemi tjera punë, po ju kujdesuni këtu për. Po sigurisht, e di çfarë ndodh në sidomos në projekte në moshën tuaj të re. Fillimisht kur mund t'i keni thënë dikujt shokëve e shoqeve të klasës që do merrem me filan projekt, ndoshta nuk keni marrë vëmendjen e tyre një projekt i radhës. Pastaj kur projekti fillon materializohet, konkretizohet dhe bëhet më i madh dhe realisht bëhet goxhë e rëndësishëm,
Ka patur dyshim pasaj dhe një përkraje të tyre për ta parë çik më ndryshe. Në fakt që në fillim kemi pas konkurrencë, kemi qenë katër projekte. Vetëm me Johun u pranuan. Kemi qenë konkurrencë fort. Po të tjerat për çfarë kanë qenë? Me çfarë temë? Çdo gjë e tjerë të kanë pas më kështu me racizmin. Një ka qenë bullizmin, një tjetër ka qenë për tolerancën fetare, pra për këto gjërat elektronike. Temat forte gjithë. Ka qenë më veçantë që është ndërtuar. Ndoshta është teknika që mund të ketë bërë pak diferencën, sepse personat që i vlerësojnë janë të fushës dhe e dinë çfarë vështirësie ka me këtë metodë gjinuine, 5 foto, 5 frame per second. Janë diku te 800 foto për 2 minuta e 45 sekonda. Kuptoj. Jo, bravo ju qoftë për 800 foto. Konkret 808 foto, ja. Si ndodhte në punë të përditshme? Dilte që mungonte në herë në një foto dhe nuk lidheshin pamjet? Po pra, imagjino. Po na karasi që mungonte dhe u kthim edhe një herë. Nga fillimi edhe një herë, ëh? Çe sikur kush i numëronte këto 808? Jo, nuk i numëronin. Fund dolën ato që dolën mbi 800, atë kuptum që kaq shumë pas më bër. Super çuna. A është Kavaja qyteti pistët realisht sipas jush këtë vështrimin tuaj? Po të na pyesësh ne për Tiranën, i hym edhe të Xhul. Mirë është një tmerr. Xhul. Ça të themi po. Ju jetoni në këtë qytet, si është Kavaja? Dhe vite kjo pjesa orit që si sillen qytetarët me qytetin. Me çfarë ti përdoren biçikletat? Mos gabojmë. Po, shumë, është shumë përdorshme. Konsiderueshëm. Është edhe Kavaja është ndotur, nuk është se është një vend shumë i pastër. Se dha ti mungon kultura te edhe shpleran kosh, gjithë në tokë. Gjithë në tokë aty. Dhe është shumë ndotur. Dhe në fakt unë nuk jam edhe nga Kavaja, thjesht bëj shkollën në Kavaj. Ne kuptoj, po pra, ti del se nuk e jeton brenda murave të shkollës. Je çdo ditë me. Është ndotur, është jo. Kuptimin jo shumë kështu. Është qartë. Profesor po. Për sa i përket pjesës së ndotjes së ajrit, mund të themi që është pak më mirë se qytetet e tjera. Është, është. Por jo nga sensibilizimi dhe kjo do thon, por nga vet aspekti, duke qenë se Tirana tërheq pjesën më të madhe të popullsisë dhe për jod dhe për amon jak mos u qani. Po uin e kemi të goxhat. Po ti shkoni Kavajës, ka filluar plazhi apo jo? Unë jam nga ti, se unë jam nga Golemi, po okay. Të përmejnë. Ka filluar, ka filluar në plashe. Ka filluar nga do shifni këtë fundjavë quna se që do bëhet. Se dalë, bëshë ditë në plashe, ka lëvizje. Ndërko, edhe naturisht si dy pytje dhe fundit, i keni parë qëfar do të qëjnë dhe vëndet e tjera në konkurse? Po, po, i ka nejtë gjithë në YouTube, i kemi parë. Dhe si duken, ku jeni ju raport me vëndet e tjera? Për i fakt ata gjithë e kam për me kam, me video, e kam për me kameraman, me pak fjallë. Okay. Për data për ndotin e me disit ka shumë tema ndryshme. Okay. Për i keni nga me të ndryshme, po ne kemi zhjetur që ta bëm me teknikën e fotove jeni vetëm ju. Po, po, vetëm në dy, pa ndërri profesionale. Do të thënë është vetëm projekti juaj me këtë teknikë. Është një avantazh, duke qenë një teknikë unike brenda 147 projekteve të tjera, shpresojmë do të ketë një mundësi ose do të ketë një mënyrë shikimi ndryshe nga juria. Një lloj përparësie dhe temë, edhe pak shpresë, shpresë. Dhe çfarë ndihmon këta të rinj që të përballen me bashkëmoshatarë tyre, natyrisht në New York, po me bashkëmoshatarë tyre nga vende të ndryshme në kënd vështrimin tënd si profesor? Atëherë, para ato gjatë konkurimit atje, njëherë do të tregojnë veten e tyre, pastaj përfaqësojnë dhe shkollën dhe mjedisin ku vinë, sepse gjithë personat që vinë atje nuk është se janë nga medreset, janë nga shkolla të ndryshme, le të themi shtetërore të shteteve të ndryshme, mund të jenë shkolla private, kolegje të ndryshme, nga vende të ndryshme. Pra, është ato të jenë dinjitos për veten e tyre, të marrë një eksperiencë, sepse kjo do t'i duhet më vonë. Pse jo, po pati në i fitore, në i medalje, si do t'ishe avantash. Ka që avantash, ishi dhe tje. Gjithashtu do t'kete dhe intervista të Sunny University të New Yorkut atje, on-site, pra ato do t'pyesin, do t'marrë intervista, mund t'fitojnë dhe bursa, pse jo, që një vit më varapa, ato t'shkojnë dhe t'studiojnë atje. Një projekt do t'i hapi dyert për një mundësi më shumë. Po, ne urojmë shumë. Shfrytëzojeni edhe mbi gjitha pastaj për të kuptuar edhe një pjesë e publikut që medreseja si institucion arsimor natyrisht e ka gjithë të pjesën e studimit fetar dhe teologjik, po puna është që ka talente si këta dy djem, cilët përfaqësojnë Shqipërinë në Amerikën e Gjerman. Faleminderit, më lutem, se do të falenderoj një shokun tim. Falenderoj Etonin që ndihmoi për gjetur mesazhin edhe Arsionin. Okej. Okay. Etonin dhe Arsionin që ndihmuan për mesazhin. Bravo Çuna. Bravo Çuna. Ndërkohë ti kur të bëhesh arkitekt i famshëm në përbot, na vish Shqipëri dhe të bësh projekt të bukur për Kavajën. Për Kavajën. Për Kavajën. Për gjithë Shqipërinë. Po ti vesh duart kështu e fikse për Kavajën. E lart në fund Çuna rrugën mbar. Faleminderit. Dëgjoni tani The Weeknd me Starboy. Do të rikthehemi vetëm pas pak, janë lemet e radios që vinë në orën 8. Wake up, vazhdon. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Dorian Alato, këto janë lemet e orës 8.
Besim Trezhneva është gjykatësi i tretë që do të kalojë në sitën e vettingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit njoftoi zhvillimin e seancës dhigjimore publike me Trezhnevën më 11 prill. Ai është gjykatës në gjykatën e apelit Durrës dhe një herë as i kandidat për në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti thotë se prioriteti i Kosovës duhet të jetë bashkimi i Mitrovicës, jo hyrja në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Sipas tij, Prishtina duhet të merret me qytetarët serb në Kosovë, për të cilët thotë se nuk janë të gjithë të njëjtë, siç nuk janë dhe shqiptarët. Pas dy ditësh konsultimesh me forcat politike në Itali, presidenti i Republikës Sergio Mattarella kërkoi më shumë kohë për vendimin e tij lidhur me formimin e qeverisë së re. Mattarella tha se nuk ka majorancë qeverisë se nuk ekzistojnë kushtet për arritjen e një marrëveshjeje pas zgjedhjeve të 4 marsit. Ai paralajmëroi vazhdimin e konsultimeve javën e ardhshme. Policia britanike lëshoi një deklarat në emër të vajzës së ish-spionit rus Sergei Skripal, e para pesëlmimit të 4 marsit, kur Julia dhe Jati u elmuan me aqet nervor në Salisbury. Fatmirësisht ajo u përmend rreth një javë më parë dhe tani është e lumtur që po përmirësohet nga dita në ditë, thuhet në deklarat, ndërkaj Sergei Skripal vjen të jetë në gjendje kritike. Një gjykatë gjermane liroi me kushtish liderin e Katalunjës Carles Puigdemont, i kërkuar nga Spanja për rebelim. Sipas gjykatësit, kërkesa për ekstradim u paraqit nga Madridi dhe nuk është e pranueshme. Puigdemont u la i lirë me një garanci prej 75.000 eurosh deri në përfundimin e procedurës mbi kërkesën e ekstradimit në Spanjë. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.